Zëvendës kryeministri i Serbisë Aleksandar Vulin do të takohet me presidentin e Rusisë Vladimir Putin me 4 shtator në Vladivostok të Rusisë, njoftoi ndihmësi presidentit rus. Agjencia shtetërore e lajmeve Beta e citoi Ushakovin të ketë thënë se Vulin dhe Putin do të takohen në kuadër të forumit ekonomik lindor. Ky forum do të mbahet nga 3 deri në 6 shtator në kampusin e Universitetit Federal të Lindjes së Largët të Rusisë. Vulin u takua me Yuri Ushakov, këshilltarin e presidentit Putin, për punë të jashtme para 3 javësh gjatë një vizite e zyrtare në Moskë. Qeveria serbe kishte njoftuar aso kohë se Vulin kishte nënvizuar se Serbia është i vetmi vend në Europë që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë dhe se marrëdhëniet mes dy vendeve nuk kanë qenë kurrë më të sinqerta dhe më kuptimplota. Më herët në qershor Vulin u takua në Moskë me ministrin e punëve të brendshme të Rusisë Vladimir Kolkostev, sekretarin e Këshillit të Sigurisë të Rusisë Sergei Shoigu dhe me zëvendës kryeministrin e punëve të jashtme të Rusisë. Ajo ishte vizita e parë zyrtare e Vulin në Rusi prej kur u zgjodh në postin e zëvendës kryeministrit të Serbisë. Vulin ish drejtori i Agjencisë së Sigurisë dhe Informacionit BIA është nën sanksione nga Shtetet e Bashkuara, ndër të tjera për shkak të lidhjeve të tij me Rusinë. Prej kur Moska nisi pushtimin e paprovokuar të Ukrainës 2 vjet më parë, Aleksandar Vulin ka vizituar Rusinë disa herë.